Po të isha sot do të thoya të shpërdan dhe parlamentin dhe t'a aqon të vendin me i herën të zjedhje para Në gjdo rethan, gjdo akt tjetër politik është i pak uptimt, është falset, në, në, do të rethanat nuk janë normale, nga të gjitha këndvështrimet po t'a kapësh. Nëse Rama është ka shumë i verbuar pas pushtetit dhe nuk shikon për te kësa që unë po them, atërë kostot do jenë ato që a do i marri për sipër vetë dhe i di vetë. Praktikisht, ke nuk është në normalitet dhe kjo gjë ka ardhur për shkak se vetë Rama ka kontribuar për ta prerë degën e pushtetit vetë. Tu kemi qenë bashkë në emisionet tjera, kur unë e kam thënë të gjithë që nuk është opozita jo që do të arëzoj Ramën, është Edi Rama që do të arëzoj Edi Ramën. Që që praktikisht, Edi Rama i doj që disa etapa vetat politikisht në qeverisje më shpetë se sa aji e kamenduar. Normalisht, Ky është shansi politikës, ky është fati, këto ja rethanët duhet vuaj kostot e veta për këtë gjërë.